marrëdhënia e personale e qytetarit me strukturën shtetërore. Dhe një pjesë e strukturës shtetërore nuk mund të thuhet që është funksionon me përgjegjësi politike. Funksionon me strukturën, është një strukturë shtetërore që funksionon në zbatim të ligjit. Dhe sidomos në disa segmente të strukturave shtetërore ku qytetari përplaset, në thonjza, për shërbimet, dhe i vjen shpirtin majtundës për t'i marrë ato, që aty fillon po them shumë mërzia me qeverisjen e vendit. Ka probleme të natyrave të ndryshme, të cilat 8 vite në pushtet i mbledhin në mënyrë as pak të panatyrshme. Kështu që unë mendoj dhe e kam përsëritur çdo herë që kam dalë në publik dhe në komunikim me njerëzit tanë në 105, ne kemi shqetësi më të madh njerëzit të cilët na kanë votuar ne, po për shumë arsye nuk kanë vendosur akoma për të dalë për të na votuar. Dhe ky është një rrezik real. Ky është një rrezik real për ne si të majt. Në qoftë se dikush që na ka votuar qëndron në shtëpi, sepse sipas gjithë testimeve që kemi bërë, ata që na kanë votuar nuk bëhet fjalë, paktën në 40-të e fundit, nuk bëhet fjalë që të shkojnë të votojnë për kundërshtarët tan, por mund të rinë në shtëpi, atëherë ky do të ishte një rrezik real. Pra, po qëjmë kështu, nëse votuesi do të vetë shpalli veten të stresuar dhe do qëndroj në shtëpi, atëherë ky do të ishte problemi i madh për ne.